E kjo është lutja jeme që vazhdimisht unë e bëj për shkak që jam non, edhe nëse te prindrit e mi kanë pasur efekt te une, nuk do të thotë që mundet me pas efekt e fëmiu jam. Edhe lutem gjithmonë, sepse është një kohë shumë e vështirë, lutem gjithmonë, them, Zot, nëse tingulli jam, zani jam, është irritus për to, lut na bëje që veprat e mia ti shoh fëmiu jam. Po, kjo është shumë e mirë dhe vërtet për shkak se ka njëherë na mundemi me pas përshtypje që jemi kur më thot dikush ti je psikologe edhe me fëmijët shumë mirë. I thom me fëmijët nuk e di, unë mendoj që unë në perceptimin që unë e kam për veten si non, mendoj që jam mirë. Po para syve të tëne, unë nuk e di që shdokna. Kështu që ka njëherë ato, do me thonë, perceptimet e tëne ndoshta nuk përputhen me që ato që na ofrojmë gjithmonë. Qoftë për shkak të moshës, adoleshencës, qoftë për x arsye ndikimit shoqënisë që prindi dikujt është ma tolerant, edhe mu nana ose babi nuk më lën me dal deri në një orë. Po sepse me tregu drejtën na, pe krejt dukurive, do me thënë, e kemi nga pak, sepse Zoti na i ka falë edhe xhelozin, na ka falë natin, po tash mvaret se sa na e ushqejmë xhelozin i natin. Edhe unë menoj që jam xheloze pak për do nana që janë shumë tepër cool, edhe djalit tem i pëlqejnë, edhe thotë që mam filonja nuk i thot kur gjë, nuk i thot kur gjë. Po në regullte edhe unë jam edhe ma e mirë sa jo. Po ti që do të munal njeri ka njëra, dhe nësë me konë shumë papagall të veshje për fëmijën, sepse na në kohën e pubertetit veç papagalla jem të fëmijët. E kom vërtetu këtë sen, sepse është shumë problem, sepse të thamë edhe pak më herët, koha digitalizimit e ka bërë të pa mundun që na me pas fëmijë. Nëse unë kam qenë në një guack me familjen teme, fëmija jam nuk është në qatë guack, sepse nuk jo masone, nuk është kërkush në këtë botë. Prandaj lutjet janë më të mirat. Në këtë kohë besoj që po jetojmë, unë menoj që janë lutjet më të mirat. Edhe veprat që ti i bën. Kështu që unë për mos me qenë papagale, kom vendos me vepru, me qenë shumë shembull, bile ma shumë se që kam qenë për para, për shkak që me pa fëmiju. Fëmiju e kush do tjetër në familje, që ti nuk i nevoj me i fol, po thjesht kanë me të pa. Kanë me të pa që po funksionan, kanë me të pa që po i mërin krejt senet, kanë me të pa që ti je e këndshme një nanon, je pastërt, bën namaz, shkon punë, kthehesh prej punës e bën drekën, krejt. Po me thonë edhe këto janë veç veprat, mas mirë të se sa që na me diskutu edhe me thonë e bona këto, dush me bo, kjo është nuk bon, këtu ka me dënu Zoti, këtu s'ka me dënu, thjesht veç vepra. Nëse se cili musliman kish vepru mire, nuk kish fol shumë, ma merë menja që kishe me qenë krejt pak ma mirë.